kena me ardh edhe me ngjyro skejt Zvicrën ku që zi. Në jeton krejt atëm veç që e dojnë Viktorin, që e dojnë Unikatilin, që e dojnë të ban. Yeah. Kush o mreti rebi? Po unë e se kush? Unë e kapte? Da ma herët kome vazhdu, edhe pse disa kishim pas qeft në mundaj. Aty i pari ka qenë Unikatili që e ka përfumu një koncert, do me thonë, shqiptar.